Çka e bën një picë të mirë? Një picë mirë e bën brumi. Qa e bën brumin e mirë është dashnia, zemra. Ajo është kryesorja që e bën brumin e mirë. Bomja e brumit është shumë interesante sepse brumi është living creature, do më thonë ato enzymet janë life organism, gjalla. Edhe nëse duket kjo kuku, po ato dëgjojnë edhe të kuptojnë. Do më thonë ta thithin atë moodin angriness ose happiness që ke ti kur e bon brumin. Ato të ndjenjë, edhe nëse jo nuk je në qef, ajo të ndjen edhe nuk del ashtu bash siç duhet. Nëse ti e trajton me dashuri edhe vetë je në mood, ato e përfaqëson. Është niveli i lartë hidratacioni, do më thonë ky është 87% Respekt. ujë. Për çdo kile miell 870 ml ujë. Kur ajo ujë avullon në furr, ajo që metet është shumë më e lehtë, shumë më light, do më thonë. Edhe është shumë më tepër tretshme, që i thonë shqip, do më thonë friendly me stomakun, okay? Tash ne do ta hapim, do ta shohësh si hapet, sa kollaj është për tu. Sepse është e butë, ka shumë ujë mrena. Tash në Napoli ka mënyra, do të thonë disa e qelin me okllai ose me kurse në Napoli e përplasin ose e shuplakojnë, e shuplakin që i vjen shqip, Po shuplak, e ashtu. shuplakin brumin, a di? Po. E rrahin. E rrafin. Edhe qilet nuk përdoret as tray, as mas, as diameter, whatever. Kjo është San Marzano DOP, është një lloj domatje që rritet në zonën e Vesuvios, do më thonë në Napoli. Është DOP. E ka simbolin DOP, do më thonë që është denominazione di origine protetta, i vjen në italisht, që në shqip është e vërtetume për origjinën e mbrojtur, do më thonë është në ka një origjinë të mbrojtur. Ky është bazilik, basil, selfion, që shi thonë shqip. Kjo është mozzarella fior di latte, që vjen nga Campania, vjen nga Napoli. Importon. Po. Gjitha këto janë të importume përveç gjonave që janë fresh vegetables, si për shembull kërpudhat ose basiliko që janë fresh, ose domatet. Extra virgin olive oil. Edhe kjo. Për sa kohë piqet? Kjo piqet zakonisht pizza tradicionale napoletane piqet 90 sekonda, por kur e ka hidratacionin e ulët, nëse ti don ta pjekësh këtu, do ta pjekësh më ngadalë. Edhe ajo sakrifica e kohës që të merr pak më tepër kohë mu pjek, të shpërblehet me shijen edhe me tretshmërinë, nivelin e tretshmërisë në stomak. Do më thonë, kjo do të marri mu 2 minuta. 2 minuta. Minuta. Po, 90 sekonda është 1 minutë e gjys. 2 minuta. 120 sekonda. Kur ja tregojsha njerëzve trofen me gërshone, dhe në thoshin, a je bo gërber? So I told the other real estate, he doesn't want you to put a sign up. But I'm having a sign. Tashti, So he's getting that very quickly. So basically just to make sure you both advertise that exactly the same. Right? In the way of, you know, rental, what they call different Was I raised in a wonderful Dëgjoje këto. Okay. Yeah. Mm. So, Crispy. Wow, sa bukur. Pizza napoletane nuk mbahet kështu më ngrejt, po duhet faloset edhe rrin. Po ta ngresh si American pizza will drop and then people find. Come and have a try. Hajde. Tarara. Tararam, tararam, wow, pizza napolitane nga duart e shqiptarit në Zelandën e Re. Faleminderit, ai gati, ai unë, se kena prit me hangër një pizza mirë. Sekreti i kësaj pice që është edhe crunchy edhe soft at the same time. Crunchy and soft. Okej, E faleminderit. palon, e palon. paloj, e. E paloj që s'do të nxet, po. Është nxehtë. A, e nxet, e nxet, e nxet. Veçantia është që kur e kafshon ti, vajti i asaj është i lehtë. Nuk ke nevojë me e tërhek kështu. Edhe pse është, you see, do më thonë, rëp, kafshon. Edhe nuk trin, nuk e man shumë gojë duke u përtyp, ajo shkrihet. E shkrift, Ashtu. E ajo është brumi i mirë. E lehtë e përbi. Bravo. Unë 50 pizzerit më të mira të botës. Edhe është në restorani juaj, apo jo? Po, është emri i restorantit Dantes, Dantes. by Enis Bakova. Danis Bakova. A e ke cilin vend e ke marrë? Jo, këtu nuk e, po e kom. Ja, shiko, ah, këto që me përmende. Është që këto janë botës. 7 është në Azi Pacific, 47 është në botë, 46 është 7 në Pacific, Asia Pacific. Pacific. 47 në botë. Po, një vit përpara, vitin e, do të thonë vitin tjetër në 46. Hello. Kjo është Jeta, motra Përshëndetje. ime. Përshëndetje, Jeta, si jeni, a jeni mirë? Juve? Mirë, faleminderit. Faleminderit. Motra. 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 Edhe motra është prej që 25 vite, a ka orë më vonë? Jo, Jeta ka Jo, që unë bona 20 vjet. 20 i bërë. 20 vjet. Kanë 5 vite mas meje, bashkë me prindrit, Bashkë me prindrit. Po. E nisin nga Tirana. Nga Tirana. The i rrit në Unë i kam lind në Tiranë, jam rrit në Beirut, kam studiu këtë zanat në Napoli, edhe jetoj në Zelandën e Re, Tash 25 vite. Pas 25 vite. Është stil, do më thonë stil napolitan e ke këtë Stil vend. napoletan, kjo është pizzeri napoletane. Dantes. Da. Këto gërshonët janë simboli i prerjes pizzës, se ne nuk e ndajmë pizzën me cutter, do më thonë me rrotë kështu që e pret, që mos me aprish crustin, mos me aprish korniçonin. Edhe për ato trofet botërore e kanë simbolin e gërshonëve për mbi. Ky është në Napoli. 2023. Në Napoli, në 2023 e kom fitu këtë, çmimi i tretë në botë. Wow. Baziliko këtu. Po. Sa bukur. Të na bëre këtë është një picë? Pa tjetër. Kjo është pizza. Veç një sekond, një sekond, lushka, një sekond, tre. Okej. Tash të na bëni një picë këtu. Okej. Kjo është pizza e dytë. Kjo pizza dy. Është kjo, këtu do ta vresh. Doesn't matter se ka topping, sepse topping gjithkush mundet me i bo të mira, po puna është brumin që është. Tash e shife brumin brenda, do ta presim këtu me gërshon, edhe shikoje në. Po, këto, nëse ke një palë gërshon tavolinë, hap këto që është në edhe këto. Por si servis vogël. Si servis. Oh, po, së ma let me hangër? Bëre tash pas na vujtune. Unë, ku ma gjithë sene, vlla. Provoj një, provoj këtë slice tjetër. Ta. Ja, pa s'e ka lëzu ma herët me të unë, tu unë, tu pik, tu, tu, kjo, që, që, se në që e bojnë. Si pëlqen kanelloni? Bes po kallzoni, ky është ky është nga Tirana. Në praktike, no? Kjo është Belvedere. Kjo shtëpia të pëlqen, a? Po, kjo është. Italiane. Qyre ja qiva nonën që shumë. Sorry for. Po, është unbelievable është. Shumë e bukur, si pallat. e. Do hyj kë pe edhe nonës këtu. Shki kjerë mrapa e Po. Sa e ka çmimin kjo shtëpi? 15 milion. 15 milion dollar, euro, Dollar. është ç'është? Me 7 milion e gjysë euro. 7 milion gjysmë euro, okay. Për gjysë i vjen, me euro. Kush është për Marakli? Kush është po? Paradis është po që Po, po, po. Për banakli kur së kur. Ka thonë ai televizori, kena keni këta ka 2-3 milion të nëna. Po. Vaj, kështu vaj, që italiane. Kur gjë s'është për merakleja e bukur kjo. Si shprehje.